Mirë mëngjesi, Mendim. Mëngjesi. Është kënaqësi me të pasë në studio. Faleminderit. Të përmendim shumë këtu në studion e mëngjesit, për shkak se kemi 3-4 edicione të motit, edhe bazohemi edhe në Facebook, ju kërkojmë se çfarë keni parashikuar, jo pastaj shumë edhe fotografi të bukura, e shumë çka, kështu që më duket si me qenë pjesë ose jeni mik i emisionit mëngjesit, edhe pse nuk ju kemi shpesh në studio. Faleminderit, faleminderit. E di që e përcjellni gjithë muan, do thotë motin. Po shpresoj që shumicën e kohës jam i sakt. Po jeni i sakt. Se zakonisht atmosfera është pak dinamike, dhe më ndryshuan prej momenti në moment. Në gati në disa raste edhe brenda 24 orëve mundet se s'ka më ndryshu. Normalisht. Mirë, kështu ditë, këtë muaj e kemi pasë, ko gjatë pasëm pak me, dhe thot, me shi, me fenomene meteorologike, dhe më thonë, i patë matu rrufet, qatu dhe ditë e para, që me të vërtit ju në konë diçka, për mëne për fotografi ju në konë pak fenomenale, dhe thona, po, njerës pak ju në trishtu, se një me, se për një me, kam gati dy ditë radhazi kalun direkt për me Prishtinë, edhe ka pasë shumë rrufet, fuqishme, që të thëtë ka qenë pak një farë fenomeni interesant, a kështu për treshuna kanë qenë mirë se orë, dhëna. Normalisht. Pos në ato raste ku ka mujtë me ra, breshën nështë pak... I ka dëmtu. I ka dëmtu kulturat bujtësore. Po për treshuna për ndryshe ka qenë mujtë shumë i pasën, edhe si mas vlerësimeve satelitore nëse regjia mundet me tregu slajtën e parë. Pas pak ka lëshojmë pra... Kosova gjatë muajit gusht e kemi, apo jo? Po, do të tëtë për treshuna ka qenë shumë e posën. Edhe dikun 3-4 fish ma shumë treshuna ka posë, do të tëtë pi normalës, që zakonisht regjistruen... Për muajin gusht, apo jo? Për muajin gusht, po. Edhe, si ma zvlerësimi në satelitore, do të tëtë kjo muaj, do të tëtë këtu 25 ditë për afërsisht, të gushtit kanë qenë ma të lakshtat. Vetëm Prishtinë në regjistur dikun për 140 litra shi, që zakonisht është dikun rrët 50 litra. A këtëre ka Prishtinë ka posë dhe 140, a si mas këty në vlerësime slatitore, pjesa verjore ka pranu treshën atë matë mojë, do të ka posë dhe 300 litra. Po, një lajmë i mirë ka qenë edhe për pjesën lindurët Kosovës që është përbollë më thatësi këtë vjetë shumë. Atjerë në janë regjistru edhe ma shumë treshën, ma shumë edhe sesa në Prishtinë. Ma disë mas këny në vlerësime edhe derin 200 litra kanë mujtë më shku treshënat. 200 litra. Edhe si mas këny në vlerësime do të të përgjatë këtu dy dekadave, kjo muaj i gusht ka qenë muaj i më i lakshtë. Tashtë nëse mirën matjet që bonë në përstacionet të kësure, që bonë nga Institutit Hidrometeorologjik, në është a kjo gusht mundet më qenë i dyti, dhe të pej që ka, pej që datujnë matje për viteve të 20-a, shekullit kalumë, ka shansa më qenë gusht i dyti me më shumë të treshëna. Ua, dhe më thonë është ka fi në histori, gusht i 2020 me treshëna. Bashkë dhe kjo tash nuk mundet vetëm e një event mu qujtë nështë në ndryshim klimatik, po përshqijet që diqka për ndryshën në atë klimen shumë vjeqare, ka pas pak dhe ekstremitete këj muj. A për nëryshe, për saj përket verës, për temperatura, këj vera ka qenë pak me freskët. Me freskët. Këtërë, shokullë i treshënave, në krasim e vendet tjera evropianës që zakonisht kam pas temperaturat ma nëzeta, do të gjithmonë në përlojme ishë që u registru që shuari ma nëzeta, korriku ma nëzeta. Po, ta është vajftohte. Të nevë, për shumë ka qenë pak ma e kundër. Po që ku i kemi dhe kofën kështu me treshurat shiur. Me treshurat shiur. Është për kujdes jetë mirë, ashtu me përgadit me treshurat shiur, që fyshe kemi pas edhe mutin. Mirë nështë asë kemi ujtë shumë me shfrydzu, ditë ngrota, me shku në pishina, edhe pandemine kemi pas, se me ullëtu drejtë të vendeve bregdetare, por me gjithatë ka ndiku shumë mirë në mbushjen e liqenëve dhe limenjve. Po, kje po, do të treshënët kanë qenë, për ata kanë qenë mirë se orë, nëse të prafërsisht dikon prej vjeshtës, 2018-ës ka qenë një farë periullë dhe thatësis në Kosovë. Këto treshënët
tash po shpesoj edhe që edhe gjatë vjeshtës mundet me posë mu kriju një farë balonci. Me gjithë që ka posë treshën në augushti, ende nuk është mushta jo norma vjetore. Do të të nëse edhe vjeshta, edhe pak edhe dimni... Normalizot është apo jo? Ma treshën atër arrijet ai balonci vjetur. Po, shpresojmë që do të arrijet, sepse gjithmonë ankohemi. Po. Sidomos në këto stinët e fata që s'kemi ujë të pishëm, s'kemi, është thoa, badovësi, batlave, atjera. Mire, kemi atje edhe një grafik tjetër, është Kosova. Po, kjo është, do të të është në shtator. Lidhet me, do të të me slajdin e portës, slajdin e dytë janë anomalit, që do të të diferencat në mes... Motjeve shumë vjeqare, edhe motjeve aktuale. Të vitit 2020. Do të pikësojnë a vret që pjesa lindure e Kosovës edhe verjore kanë murë treshën atë matë mlo, deri sa dugazini dhe bjeshtë nëmëna pjesa përndimurë, do të kanë posë ma pak treshëna. Këtu po vret viteve të fundit një farë anomalie, më i me qujtë se zakonisht pjesa përndimore e Kosovës gjithmonë merë treshën atë matë mlo. E viteve të fundit pa ka shumë pjesa lindore, ka më shumë treshën atë dhe riso pjesa përndimore merë më pak treshën atë. Kjo të pak mundet me qenë që e farë ndryshimi i klimet që duhet mu studiu, ma gjatë për me mujtë me orë të mund të një konkluz se që ka përndodhë me klimet. Mirë po që kjo është Po mnej për rastin e tanishëm që shke problemi me thatësi, u ka në mirë se ordën, për nëse vazhdo më për tarmen, atër mundet me qenë pak ma problematike. Po, shka mundet përshamu me pasoja që mundet me qenë? Po, tashë, dhjetë duka gjinë që është një piesë ku policia është me a zhvillume në atë piesë, tashë. Nëse nuk merë shumë treshë në aja piesë, dhe të të mundet me posë ma probleme edhe Liqeni Radonicit për shambull që është një furnizus kërësur për ujitjen e asaj pjese mundet me posë pak të lashe edhe pse zakonisht Liqeni Radonicit shumë pak mundet me ro në nivel të ujit në krasi me Batlovën edhe Badovcin e ajo mundet me kom pak ma problematike tash si mas projekcioneve për klimatike, do të për këtë shekull, parashijet që vjernat me qenë matë thata. Do të të këtë mundet me egzistu e qëtu periudat e thatsis, mundet me shku me qenë matë gjata. Do të të me vjetë me zgjate, e mandaj shumë i kushtën edhe ekonomisë, po naturisht edhe shërqërisë në një farë mënyre. Këtu mundet me qenë ato problemet a impakti i ndryshimeve klimatike në Kosovë. A tashë, në basë që aty në projekcioneve, parashit me posë rëbeshe pak ma shpesh, që do tëtë këto vërshimet e shpeta që vjetojnë flash floodings, mujnë me qenë ma shumë, do tëtë qytetet, nëse nuk rregulluat pak ma mirë përmënej kanalizimi ujnat, mundo do të tukë kanalizimi për ujnave atmosferike, mundet me pasë vërshime në përshtetë ma shumë. Që zakonisht e shojmë pas gjdo piket shihut që pje, e shojmë që delë në pa. Po kjo po është problem, ju vetëm tek ne, po edhe në rajon do të të në qytetet tjera, kur ndodhë për shamun me pasë kësi rëbeshet shpejta, po vërshuën dhe qytetet, edhe ma që e ka infrastrukturën dhe ma të regullume, ndodhë për shamu dhe në Gjermaninë, dhe dëraste, dhe lujë pëjtë anahonëve. Normalisht. Po, sigurisht na në fatë, sepse s'kemi viza, atë gjithë me shkumi, po në fatë në duket që qka perfekt. Po, e në fotografi për i shojmë në Facebook, përshë. Po, edhe në Prishtinë nëse shojmë në fotografi duket perfekt, që duket se s'li venë, kështu, po i ka të metat, se cilë, se s'li alogje, e qoftë edhe në Paris që shkojnë vizitorët, ati ata që kam vizitu Parisin, ose se s'li ndo qytetë shumë të famshëm e din edhe problemet të tjera që i kanë ata. Mirë, mujnë shtator, qysh kemi me pas? Tashë... Mu po më ndreson shumë mendim, se po më duke që një 2-3 javë kemi vazhdu me mbajt emisionin këto në studiot hapon. Kështu që nuk e di, a kemi pas shia po jo? Kështu, dhe të të për këto dit, është parashikuat më qenë më të taman verur, po në nëjë kështu inëzet, kryesisht me këthjelime, Ma dje për vikend për parashien temperatura dhe në 35 gradë Celsius me mri, kryesisht ka dukazine, besoj që mund me mri ato temperatura.
Po muaj shtator do thot edhe kur fillon njësimi stinës vjeshtës si pas meteorologjisë, do thot meteorologji vjeshta fillon me një shtator, shkoku i statistikave, atë ditë po pritet një rëmje pak më theksume temperaturëve, të mund me edhe po kthehet në atë grafikën normale të temperaturave. Për sa i përket temperaturave, po parashihet me qenë mrena vlerave normale, që do thotë maksimalet mund me shku deri 23-29 gradë Celsius, edhe pse në periudha afatgjata, do thotë për vitet 1978 dhe në 2010 ka pas gjatë shtatorit mund me mrinë temperatura dhe në 30, po besa në 2008 ka pas edhe në 34 gradë Celsius. Nëse kryesisht dhe ditët e para, po. Sa i përket për treshën, për parashitë me qenë pak ma i thotë. E ka kry gjatë mujit gosht. Po, për një 10 litra mundet me qenë pak ma pak me pos treshën, po tash mbetet të shuim soja kanë qëllu këto modele kompjuterike për këtë parashikim. Gjithmonë më intereson, besoj intereson edhe shikuesve, sidomos ata që në matrin mosh ose ka entuziazm dëshirojnë u bëm meteorolog. Qysh është puna, përditshmëria e një meteorologu? Po tash problemi është se tamam degët meteorologjisë nuk ka nëpër fakultetet tona diçka, do të thotë nuk kryesisht duhet më bazu, do të thotë më shkollu jashtë. Tash pak a shumë në meteorologjinë e kom pasë si pasion, do të thotë për ato nuk ekziston ndoshta fa shkollë diçka ekstra që më morë. Po kryesisht ku mvret. Keni hulum tu? Në Facebook ku mvret që ka shumë, ka edhe faqe të tjera në Facebook e kum pasë që ka shumë njerëz të pasionum mas meteorologjisë. Që edhe na këtu kemi vajzat që japin motin edhe atojnë shumë të apasionuara, mirë po momentalisht dhe kemi Milotin, ai po për kujdeset për këtë pjesë i kemi më pushim qikat, kështu që edhe Miloti është shumë i apasionuar edhe pëse sot uni pak keq, tha nuk po mui me japë komplet motin edhe për Shqipni, Balkan dhe Evropë, rajon, tha se ka marrë mendimja e dhe ma mirë se onë. Kështë do të të nuk, për fatë kështë nuk kemi në ide të specializumet meteorologjisë në Universitet Prishtinës, o kërës është duhet më bazu jashtë, vetëm nësë shkohet në përmjet fizikës apo geografisë, diqka në për ato fusha. Për ndryshe tash parashikimet që më bo pak në një fanyre jo në thjeshtësu, se është tash është kryu ajë modeli global, se të tash është total është këtë matematikët. Edhe plus këtu 2-3 dekadat e fundit në dimët madhe i epin edhe i mozhët satelliturë, do të matjet për satellitve i e gjithmonë, do të gjithmonë i në informirë i rifreskojnë ato modele kompjuterike edhe i kemi parashikimet gati shumë janë matësakte sësa për shamull më boj menu në viteve në dhejta kër ishën disa modele që nuk kanë qenë shumë sakta ka mujtë më ndullë që ja kanë huqë. Kanë huqë për me të madhë më ndaj. Tash jemi avancu. Gjithmonë e kemi këtu Gjakovën shumicën e kohës si qytetin matë ngrëtë në Kosovë. A është e vërtet, asë është e vërtet, a jem të jahu që ka pak edhe na, jo. Kështu tash, në bazë statistikave, Prizreni është si qyteti pak maj ngrëst, se sa Gjakova, edhe pse në këto modelet kompjuterike, po delë Gjakova, zakonisht që është maj ngrëta. Mirë po kështu, historikisht do të të pi statistikave, Prizreni ka shenu temperaturat më të mëja, për shambull viteve 87-8, në Prizren ka pas temperatura dhe deri përmi 20 gradë Celsius, që pjesë tjera të Kosovës nuk në regjistru ato temperatura, deri sa në Prizren për shumë ka pas dhe 20.8 gradë Celsius, është, nëse s'ka bëjt i këmë vitin 88, në korekt 88-ës, është si temperatura më naltë. A për rrafshën e Kosovës, zakonisht të 39 që jenë temperaturat më naltë, edhe pëse në 2007, në raport të Prishtinës jenë nërgjistru 20.6 gradë Celsius temperatura. Po, atë ditë jenë nërgjistru në gotin, këtë rajonin ka pas temperaturat nërta. Dhe, ajë vitit 2007 është, që shme thonë, kësej sa
e madhe e ndryshimet, ndryshimet të klimës. Sepse që aty vrejet pe asoj, pe ati viti, temperaturat mesatare vetuar gjithmonë kanë qëtë matë nolëta. Gati për një gradë Celsius matë nolëta. Dhe të ashtë sidomos këtu dy dekadat e fundit, për Prishtinë po flasë është temperatura diku 1.4 gradë, 1.5 gradë Celsius është më e nolëtë se sa vlerat mesatare që llogaritën për vitit 1961 deri 1990. Do të thotë që ajo ngroja globale që nga për dikuj na vjet në diskutim ekziston, do të thotë vrehet çka diçka. Normalisht po, ekziston me kimi pa dhe ndryshimet klimatike, kështu që tash plus edhe pandemia. Pandemia ajo mbush shumë tash se mundu me i përballu gjitha. Mendem është faqja juaj në Facebook që për çdo ditë, më duket, ose mbrëmje mëngjes, nuk e di, i lansoni parashikimin e moltit, a mundën aty më informu shikuesit tan për veç që informon këtu në program mëngjesit tek. Po kështu zakonisht tash varet se masi emrin mbaj vetëm vetat faqe tash do të raste më i mësme qenë... Na lënive, mundësir me jopë këtë lajtë. Zakonisht për këto parashikimet për 5 dit, jepi zdo 2-3 dit, apo a këto parashikimet ditore munduem mi dhonë zdo... 2-3 dit. Zdo 2-3 dit, po do të të zdo dit e jepi parashikimin ditore. Edhe fotografit të mrekullushme, së do mos kur kemi rufe, ose kur kemi... Po, se rufet jëmë pak ma interesante, do të jepin pak një farë dramaticiteti fotografive, po më përgjësi unë fotografinë e kam edhe pasion edhe me ato munduna, me fotografi munduna me një familjën me pas një kujtesë historike edhe për klimën. E kemi pa po që ka momente historike pasion e ju. Nështë nuk i postej shumë fotografi, sa kum fotografu për shumë dhe gjatë këtyne dy dekadave. Cëla është tina preferume për me fotografu? Për me fotografu? Do të të kështu pranvera, më përqen pak ma shumë se gjelbrimi është gjithmonë një ka një zhëllëbrim të mrekullushëm Kosova, po zakonisht edhe dimnin e preferoj shumë. Edhe dimnit kërësisht, si dhe mësë vitit 2012, kër kanë qenë atë treshën atë mlo, po thuj se s'ka pas ditë që nuk kom dalë në përprishtim me fotografu ato të reshjet burës që kanë qenë. Mendim ishte kënaqësi shumë të pasë në studio, besoj që do të kemi përsërimin atë regu pak a shumë për një periullë të saktu me kohore se qëfar moti kemi pas në Kosovë. Faleminderit edhe për juve, Gonxha, dhe zakonisht gjithmonë jam i gatshëm me ardhmë me bërë një farë prezentimi për çdo muaj. Faleminderit shumë, faleminderit. Mirë, tash është koha